Përshëndetje, yes, sot kena me bo maska për fëtyr. Mas fari për me bo qitë mask, na me opa, dy gota plastike, ose gota normal, ose i ma mirë gota plastike, ne qaj kamomel, ta shu të rego qika kena me bo, dy qka për me përgjëzi. Kjo si ju vyn të vaj, ose qësi, ose vaj u mire, ju vyn do u nëzit. Nëse keni qëse, mundi me përdur një mask me vaj u liri, një vaj mask në këse. Mas pare peqelim, edhe po jo të re. Go, së për një veqit, më shu të gërshër. I ka në vla u gërshër. Pretëm një veqit, pretëm një sekunde, okej? Që pak pretëm? Prejna, këta qilim e mare qajen, kamomili du të më konë veq. Qilim që në mes, qaje, qëta shqyte gëjë se që shqilin, qështë. E huve një gotë pak, ose një gotë. Ose hajtë kërë ishtë. Unë edhe me qaj ativish, ju uvin qaj, mas pari së mëni me përdur uvin qaj. Zyti së mëni me përdur uvin qaj nërmal, së mëni me përdur se për tjetër qka qaja që janë për me shtu kila ose me hek, ose për bark, mas i përdeni veç këtu qaj që përshamu kamomel, brëznic, etëja. Tash na përqesim pak ujtë në zetë. Ose ju, përqesim faj. Tash një tjetër e bojna me ujtë. Nësë na dështën a jam e ujtë në zetë, e bojna me vaj ujtë për ujtë se që është dukte. Qetë një pak si shumë, që kjo të tregëj, di ku më një me qitë. Di që të ku përqetë se. Ma shumë, kush për më shkun? A, mirë. E përzini, unë e kam gjithë qëto, ma se përdojnë e shumë. Të dhe këto dush me përzi shumë gatë. Po, në qëtë moment më nimi hudhë dhe pak faj u liri për më bo maska ma e mirë për fëtyrë. Unë e këta sot për sporje e për përvej, po duhet me dole mirë. Se dhe ma mi e me bërë. Tjetra mask, unë kam veç të bërë të bus. Unë është me qitë. Veç me përzije dhe ta. Edhe veç që në fëtyrë. Këta e lojna më shkri pak. Tash... Shkujna e marim një qaj brësnice, ose qëfare kini në shpivic, ato që jenë për smundje, jo, se normal nuk bajnë. Ta shumë përshkuj për marim një qaj brësnic, në ti qëfare, veç më do këtë brësnic, edhe përqisim të edhe për provojnja me ujtë në zeta po ka efekt. Okej? Pritëm një vëshpë. Qish fare të të më kanë. Musë me në një të shonë jam e vogli nuk dimi po këtu sëne. Musë me në një. Këtu veç mirë ju bojnë. Bash musë me në një që one që jam e vogli nuk dimi po. E di edhe mirë bële, këtu të bojnë mirë shumë bojnë. Se është atë të në temë kër i bojnë. Edhe mami në temë. Oh,
cute jag kan i små. Är tindjuren eller jag kan i små. Oh no. Tyst först. Åh, det ser karaden och insett. Jag tror att du med trigonus är känd djuren. Så kan ni med raksäk är känd djuren man spet. Läk. Är den ekot kitsavits? Man ser om min... Nu ser Dani. För masken mat mat. Hon är min mar du. Hon är min du. När man kan du då med och då med ett rars. Sen är barna mat ho. Det står noe cheese in crate, så jeg kan bare skjønt langs med. Jeg kan bare skjønt på noe bare mokanisk, kanskje. Du står noe bare mokanisk, da skjønner jeg ikke du må kan et rasj. Så går det ikke din tur, du må kan skjønt. Er det du må kan et rasj? Og så har jeg ikke sett at det så vet du bare meg mer om tur. Nå bare døren på bare mer. Tja, som ett rars. Vet du, är din där så jag känner mig kickback. Bravo. Där är Marien Logan kökt och nu kan jag lite kört. Är för zinne. Öff. Det är tjaget, Pivien. Det kan man inte till tjaget. Ska jag tjaget till. Man vill tänka mobil. Tjubba till trash. Hon måste kunna lida om hon är med vad man tar på när Peppa inte körs och dras. Vet du, med oj på dem jag... Åh, skjuta. Stå bak, stå här ska det. Med oj, det är inte nog barn man kan ha. Att ni står och ser oss. Det är inte nog barn, nog barn. Det är det som bara lider. Tycker du bara längs med. Där. Så kan man miljön lägga bak. Prisen. Jag uppåni med, bara sätta in i masken, just måndon är med lym med pack vaj och lirre. Nu du må kan vaj på salat, på tamman vaj och lirre du må kan lirre kräkt turen där i kocken i med skit. Där, tjusta. Och när vi på bojn i vintur. Që mi të regu qësh del maska me qëtë qajnë për snitë, jo, me qëto frutat, e qësh del maska me vaj. Edhe me qëta marë telefonin qëtë kam. Së pëm banë. U kam qaj baj. Som du redde mer på oss, hva lider vi? Hva lider vi er jo bare maska mer. Håper ikke jeg mye skjødot. Du må lønne på hva tur vi er på så privat. Kjempe. Hva på denne med sin masken? Stå. Anstå, anstå. Anstå, precis. Å, nu er man med kista. It's disgusting. Oh my god. Oh my god. Kjo ka apëshen som ka dojle alo ma langt. E kur tësht ma langt, veç e kop,
edhe e shtryhë që mi hiku, që mi u hik lëngu. No, ju më njëzëm e shpërndoha që shtu, pa ndër me qitë shtu. Djeni që zbëm një gjithë tavolina, të që kam tavolinë në dhomë, e të është tavolina jam edhe rëshi vetë. Oh my god, oh my god, oh my god. It's beautiful. Pak në ashtë ajo të këtë gëzë, për kur të aprovane, këni me ndjefë të rënë shumë a mirë. Për gjithë të sen që këni me vetë, shkruani një tube, mas pare bëni like, tani subscribe, tani shkoni në komente edhe nëse keni nëjsa më pytën përni. Opa, ja i ka këtu. Qështu, a shumë spelu, oh my god, që kam bo. Kretë. Pak ju do këtë palidhje, veç nuk është palidhje. Në është e jam e vogël, për këto veç, di një që e vogël e vogël veç, dhe di pëllësene. Më në fi në ujë, e pështi në ujë. Ti do e durët. O, që ma kanë marë durët në gjyrën. E loka kamera. Qa përshi. Pritëm në veç pak. O, e loka shumë. Nësar, a për shka mërë ma një palumë të tërtu? Ha, që ka ma shpejtë. Jo, se dhe një nësar e ulloj jam. Është në klasë të orë. Së më të qirë. Së tash, u bëma mjerë se që shke. Tash, u faqen tjetë, këna me qitë. Së më në besu. Kam gu një kongës, po më hikët për menës. O, po mirë. Ta nuk du me qiqim se zdu me hargju për masanej. Ska lidhje. Kur gjak ishtë po full për me vlonda. Edhe kësaj jam e një fund. Këtë këto se jenë ma merën si qëtu. Tash, këna mi lanë me përshru fëtyre një 2 minuta. Këtu, pëllat qëtu, më vazhë të spojnë me bestu që jenë bu bashkë qështu. Njerë e kam bo një video me shminka, hadhje tas kam mujtë me make-up. Ka mujtë me pustu, së më ka ba internete, ta është pëmunona që ta me pustu. Ta du me bo një matë mirë. Këta është një, më ka rrje ndyra. Që fëmë qërë? Dilë që i qëtu minutat edhe hinje një kësingoj. Mas shumë ti mune kër i një në kotë lirë, mi majt edhe 3 minuta adenë ma shumë që një minutë start. Zonë e prit pak.
Perfeito. Agora tem o crio da Abxi. Que é mal, que nós está a futuro, mas está bom, mas temia. Que só temia de coxa, para que se virava de melhor, mas só. Que é mal, que para mas me medo, e de trás também é tranquilo, para mas me medo. Se tirar coxa, do nem mais destruído que está, porque é mas me medo de lango, vou discussar, né? Okay, então stop. Ok. Oh, vedeți că e tine o liminută, sunt așa tu prea pe... Nu știu, cancel, cancel. Ce știu? Sunt bună. Taș. Dine, se... Dar să știu, mă, să nu cu iubil ce am șam să cam am în jură, po. Eu promosim am în jură, tu ne-ai mă făcu, mă șam. Spiu mais candura. Prende o bichbac, sa te rico. Só não é muito bom para ele. Justo, é cama de puto. Masara anime ma bad like edhe subscribe. Nëse nuk keni ne, nëse nuk keni ne ai gjë që skuptan, edhe të më shkruni që komentet e një YouTube. Edhe mundi më shujt Instagram Luesa Turkaj. Kam e një foto me një qikë. Kënë jam qaj e qika. Këto pelonja që shto. Se, o, të shëta, kena pak ma probleme të s'kina qaj fajna. A, zatë, më gërë i ftyra. Që që shëta, dhe shini ma mirë. O, zatë. Ma mirë. Qëta, nëse dëni mi u bëf të rama mi, mi u hek ato gjeratik qia që i ka ato... Qa mi tha? Spit di jeme. Muni me qita që i kini vë që fërkani shpesh, krejt balin kështë. Edhe me këta muni vë që ja u len gjyre në mëshe. Po du të me lja me shampo më fund. Ose me vaju... Ose me uj krejt. I only need it's going and I... Anche muovsi, oh, facciamo uscito. Scogli e ci uscito, se ci c'è cambone, ci torniamo. Aspetta, va. Sta uscito, vede. Përshkaj tash për live tyren, edhe përdu një të regu në fond që është një bëhet tyra. Dalimi parë, dalimi dytë. Qa kështu të është me fi apë. Ta e ku që dëvinë. Zdi pse e banë asë se më së në vyjtë e heqë. Oh, is that? Oh, no, no, Simon. Oh, sure. Shumë kam e në gjyra, po këto skali për mësë më me që shtë du një me ba. Dionë të fëtyrës. U hekë. A, më në fundi hekë. Tash, për së fundë mi herë që thash, më një me ba dhe me vaj u lejë. Për mi u hi krejt, o, no, një lute shumë të urtë.
going on. Relax. Relax. Mulțit în venetirea pe un spot acum mulțit de tot. Mulțit de tot. Person de her e creștă, putem mi-a stat notele mie, notele mie, notele mie. El nese de tyrat kënshme, kush është i vogël de tyrat kënshme, kush është i madh, pun kënshme. Se pushim të kënshme. Tung! Mos harani subscribe edhe like. Nëse keni në i paqartësi, veqim shkruani në komente, në YouTube edhe tung! Bye bye!